Teuta ka siguruar një tjetër fitore, këtë rral në transfert kunder Apollonis. Ndeshja e luajtur pas ditën e sështunës në palatin e sportit flamurtari në Vlorë, nëzori si fitues djem të detit. Teuta fitoi për bal Apollonis me rezultatin e përgjithshëm 65 me 64 për dursakët. Sfida si kunder pritej nisi shumë e fort dhe e balancuar me skuadrat që në periodat e para unë bajt mjaftë mirë, por nuk alua në aventurë trajnerët respektiv u lëzuan lojtarët të ishin të kujdesshëm dhe të sakt në veprimet dhe manovrat e tyre. Po thuajse ndeshja ishte e balancuar me skuadrat që i përgjigjeshin me njëherë njëra tjetrës me kalimin e minutave të uta me eksperiencë nisi të menaxhon të situatën që i shkon të përshtat për të fituar këtë ndeshje të vështirë. Fjerakët u përpoqë me të gjitha mënyrat, por nuk e ja arritën do të qëlimi të fitonin këtë përbalje që për ta ishte edhe privilegjë pasiluanin për palë skuadrës kampione në fjë fuqi. Teuta vazhdon të mendoj për të arritur titullin sërish në durës dhe për sezonin e artëshëm, vetëm pak ditë më parë, dursakët siguruan një tjetër fitore për balë kamzës në palatin e sportit Ramazan Njala, dhe pse gjukimi ishte totalisht në favor të kamzës. Edhe këtë ndeshje të uta e fitoj fal aftësive dhe eksperiencës sësaj, duke trekuar edhe njëherë që është skuadër elitare.